Unë organizimit së zgjedhjeve mbas të kodit zgjedhor është kompetencë e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Ajo është barcë e gjithë procesit organizimit dhe realizimit të procesit zgjedhor. Qeveria duhet të siguroj parakushte, mbështetje dhe mbules për prapavien e organizimit të zgjedhjeve. Për faktin që Komisioni Shtetëror Zgjedhor përpos dhe përveç aspektit juridik të masave juridike që nënkupton procedurat juridike të procesit, aspekte tjera të ndërhyrjeve nuk ka. Për atë arsye, në kontekst të sigurisë së zgjedhjeve, qeveria dhe institucionet e qeverisë në veçantë i punët e mrenshme, do të jenë institucionet përkatës që do duhet të sigurojnë atmosferë, klimë të duhur për zgjedhjet dhe unë jam i bindur që ajo do të sigurohet. Jam i bindur që do të sigurohet.